misioni diplomatic pace de zhvillim dhe partner të tij ndërkombëtar amerikan si trupa diplomatike botërore, misioni diplomatik amerikan, Akademia Botërore e Paqes, Këshilli Botëror i Paqes e struktura të tjera të akredituara në Kombet e Bashkuara, në NATO dhe në shumë struktura të tjera që punojnë për paqe dhe sigurinë në botë, nderojmë personalitetin Mustaf Rahmani. Mustaf Rahmani është një personalitet shumë dimensional, me aktivitet sa në Kosovë dhe në Zvicër, gjithashtu edhe në Shqipëri. Është një personalitet që u përket fushave të artit, të kulturës, të edukimit, të arsimit, të biznesit publik dhe të administratës publike. Pra është një personalitet, si që e theksova, shumë dimensional. Me aktivitetin e ti, a i është shndruar vërtet në një njeri të sakrificave, njeri që ne e cilësojmë misionar pache. Misionar pache, njeriu i Zotit, me ADN hyjnore, i sakrificave, jo vetëm në komunitet, po gjithandej, edhe më shumë në marrëdhëniet, sidomos ndërkombëtare që mund ta quajmë ne, mbi disë vendeve si Kosova, Zvicra, e tjera, e tjera. Pra, është nder të kesh një personalitet si Mustaf Rahmani, në krah, i cili është ikon e artit, kulturës, edukimit shqiptar në botë. Do toja që për më tepër të thoshte diçka, mikun ton, Enver Feriza, i cili edhe e ka rekomanduar për të qenë misionar paqe dhe ambasador ndër i strukturave tona. Doktor Enver Feriza. Për sa foli, doktor Shektiu, guvernatori misionit, ne imi njësur për zorë Mustaf Rahmani, që imi bashkë që dhe parim, i cili ka dhënë një kontribut të për transition në Zvicër, pa dhe në Kosovë, ka lënë mangut punët e familjes, në shtaj ka një dhe si temin gjuna tjerve, duke morë jashtë rarit punës në kontributin për arsimin, që nuk ishte e letë, nuk është e letë të punosh në Zvicër gjithë ditën, dhe pas të e mas ditë të kesh aktivitet, sepse punat e shumë e rëndë, do të kujdesesh për tutarëve, për familjen, për të qenë korrekt në punë, si që ka qenë gjithmonë, por njëkohësisht edhe me dhënë kontributin shoqëror në arsimin shqiptar në Zvicër. Te Mustafa me bashkëpunëtorët e vetë ja ka arritur, ka arritur të hapi shumë shkollët, morë edhe leje nga qeveria zvicërane që të mos asimilohen në në gjithuj sepse i voglën me shumë shpejt gjuhën e ujë dhe pas e aferit të e të arruj gjuhën në nëmës dhe këtë ka bo një kontribut të e për të mod, për më saroni se edhe të gjitha këto jashtë oralit kanë qenë në shpenzime për të cilët ka kontribuar me shpenzimet e veta bashkë me të donatorët të tjërë, por duke lënë mamët dhe diqka në shtëpirë dhe në familje vetë. Kështë që njësë nga kjo nga që ne e njofim prej kosh Zotin Mustaf Rahmani, i rekomanduam guvernatorit dhe misionit që këj njëri nuk ka gjë më të njëse të shkosh të japish për arsimin, kjo është paqja. Qofse arsimon njërëzit, qofse drejtosh nga arsimi, i drejtu nga paqja. Nuk e kontribun në një ka të kumpër kontribun ati që janë njës të paqës të prosperitetit në vendin tonë në tjerë. Kështë që i uroj suksese të marteshme, në pensionimin që ka edhe kështu që them se edhe gjatë se kohë me familjen që ka në Zvicër, me vlezit, me djemët, me vajzat, a është duke vazhdu po punën e vetë, duke më selon asë një mangët një problem atje, por ja ka delegu, po natërishë edhe duke kontribu dhe vetë nga Kosovë të shku ma shpesh për ti, për ti venë ata në punë. Gjithashtu ka ma gjallë që është diçka për tu përmendur edhe shëqatën e fshmira të bashkëdhëtarëve tanë të cilët nga të gjitha anët e Zvicrës edhe gjemonisë më lidhe në përvjetor për të cilën e organizonë kënë me familjën e vetë.
është një event i cili rrallë i bile shumë njerëz që isha nga fshatat e tjerë që kam taku në Kosovë jashtë, si arrini, thot ju, smiralit me arrit me bu një aktivitet kaq të madhë, një aktivitet kaq të zgjeruar. Pa arrijet, po të kesh Mustafa Ramajin me familjen e vetë në krye, sepse i besojnë dhe e respektojnë. Kështu kemi edhe profesor Zajadinin në Maqedoni, i cili ka dhënë shumë kontribut në arsim, po dhe një kontribut në arsim në Kosovë, ku të shkolla e fshatit ka dhënë për çdo vit shkon duke dhënë kontributin edhe financiar, por edhe duke dhënë edhe në komunitet tjetër kontributin nga ana vetë, po dhe nga ndeshjet e vetë të cilë ka dhënë kontribut. Kështu që do të jetë një tarë edhe ky një misionar paqe që të cilë do propozohet për këtë problem. Kështu që Mustafa, vetëm suksese. Faleminderit. Edhe më bën të qetë jashtëzakonisht shumë, sepse ke kontribut ka dhënë shumë. Faleminderit. Faleminderit doktor Enveri, për fjalë të ardhe që tha mikun tonë të përbashkët Mustafa Rahmani. Këto 100 vite të fundit, bota ka patur disa nga personalitetet më të shquara që kanë kontribuar me sakrificat e tyre për paqen dhe sigurinë. Shpesh ata kanë dhënë edhe jetën. E të tillë janë Mahatma Gandhi, i madh i Indis, që shënoi Indinë e Pakistanit gati gjysmën e botës me paqe. Është Martin Luther King, që u solli njerëz me ngjyrë të drejtën e votës, paqen në Shtetet e Bashkuara, Mandela në Afrikë, por edhe shenjtoria e madhe Nën Terezë. Pra, edhe në shqiptarët kemi kontributin ton këto 100 vjet e fundit për paqe dhe siguri nëpërmjet shenjtorës së madhe Nën Terezë, me sakrificat e saj që ka bërë në botë për paqe. Nga pak mund të themi që i ngjajnë edhe personalitetet të tilla si Mustafa Rahmani, këtyre personaliteteve, e veçanërisht Nën Terezës son të madhe. Urojmë që gjithmonë të bëj dhe sot e tutje vepra të mira si Nën Tereza. Mirë se ardhe. Soj doktoreshën tonë, drejtoreshën e përgjithshme Bere Dika, për ta përshëndetur auditorin. Përshëndetje gjithëve, mësuesimi dashëm. Zyra jonë ka mirëpritur personalitete të niveleve të ndryshme, politike, diplomatike, shoqërore, por jo si sot, asnjëherë nuk ka qeshur dhe nuk është ndier kaq mbrot. Dhe ka një arsye të veçantë, sepse mësuesi është prindi ynë i dytë, si kundër e kemi mësuar edhe në shkollë. Dje, ne ndamë cakën vështrime të përbashkëta, dhe i thamë njëri tjetër që të dy e këshim nisur karierën si mësues, por unë e di që a ishtë vullaj më i madh dhe më i madh i familjes që kanë ndërtuar këtë familje të bukur që sot e mbush auditorin ka që këndshëm. A ishtë prindi 2 djemve dhe 4 vajzave dhe mua më shtoj në listë, po pa të drejt pasuria, kështu që ose shqetësoni. Dhe është një mësues që akoma ka energjin dhe shpirtin për t'i dhënë shoqërisë. Këtë ka ndërtuar misioni diplomatik për paqe dhe prosperitet. Shpirt të cilët i dhurojmë se cilit paqe, prosperitet dhe atë çfarë kemi më të bukur në zemra tona. Unë do t'a përshafoj, sepse një mësues, një prind, është modeli dhe modeli që ne do i japim shoqërisë gjithë jetën. Profesor, shumë faleminderit. Faleminderit. Personaliteteve që kanë ndërruar në botë, duke filluar me president shtetesh e figurat të tjera, politikan, të artit, kulturës, personalitete nga më të lartat me kontributet më dha për paqe dhe sigurin në botë, kanë ndërruar edhe shumë personalitete në Balkan, të gjallë, por dhe ata pas dekis që me gjithse kanë ndërruar jetë, vazhdojnë të jenë aktiv në disnesh me veprimtarin e tyre. E konkretisht si figura të shquara, si Anton Qeta i Kosovës, një figurë e madhe që pajtoi gjithë ato njerëz për t'i hapur mundësinë që në Kosova të sillte më vonë edhe pavarësinë e vet. Po edhe si Ademi Asharin, heroin e luftës Kosovës, personalitet të tjerë pasaj si Ibrahim Rugova, si Pjetër Arbnori në Shqipëri, si kardinali Ernest Simoni Shotroshani, e plot figura, pra figurat që quhen Ajka e Ballkanit janë pjesë e këtij misioni dhe besoj që i tillë është midis këtyre
burrave të më venjë dhe zonjave të më dha që ka misioni inë si misionar pagje, tashmë edhe Mustafa Rahmani. Amen. Në ndojë të kalojmë në ceremoni dhe pastaj duke u vazhduar ceremonia mund të përsojmë. Atëherë vazhdojmë ceremoninë. Mustafa Rahmani nderohet nga misioni diplomatik Paqe dhe Zhvillim, nga Akademia Botërore e Paqes, nga Universiteti i Kombeve të Bashkuara për Paqen Botërore, misioni diplomatik amerikan dhe trupat diplomatike botërore me titujt misionar paqe dhe ambasador nderi i misioneve tona. Ftoj general Sulejman Abazin për të dorëzuar titujt. General. Faleminderit. Më takon që të them dy fjalë. Patjetër. Është kënaqësi dhe nder që më jepet në këtë moment që në emër të misionit diplomatik për paqe dhe zhvillim t'i dorëzoj këtë diplomë të lartë nderi Zotit Mustafa Rahmani, tashmë pjesëtar i korpsit të madh të paqes në botë. Është pak e vështirë që në këtë ambient kaq të këndshëm, ku përfshi Rahmani po dhe gjithë njerëz të tjerëve, jemi të entuziazmuar, të gëzuar dhe të buzëqeshur, në këtë mjedis kaq të mrekullueshëm, të thuash dy fjalë të mira, por me vend, për vlerat e njeriu që sot e kemi në qendër të vëmendjes. Kush ka ndjekur rrugën e migracionit, e ka ditur mirë dhe e ka provuar dhe e di mirë dhe sot se çfarë plagë të rëndë ka kaluar në jetën e tij, se me çfarë sakrifica ka ecur në rrugën e tij, se si është përballur me të keqen dhe me të mirën, se si është orientuar për t'i shërbyer familjes, për t'i shërbyer komunitetit, pse jo dhe shtetit dhe kombit. Këtë e din ata që janë ende sot në migracion, dhe ata që kanë menduar që në fund të jetës tyre të kthehen në trojet e tyre, në varret e të parve, pranë traditës dhe familjes. Sot po përballemi me një situatë tjetër të kalimit, na ka lindur një brez i ri, mjaft inteligent, i cili është në rrugën e vazhdimësisë. Por personalitetet tjetë, si Rahman Mustafa dhe shumë e Mustafa Rahman dhe shumë e shumë të tjerë me qindra e mira të tjerë kanë detyrimin e madh shpirtëror gati hyjnor që të bëjmë atë lidhje të qëndësishme midis brezave, të transmetojmë dijen, të transmetojmë kulturën, të transmetojmë atë kulturë perëndimore që është marrë andej në mënyrë që edhe tradita jonë shqiptare, edhe jeta jonë shqiptare, të bëhet pjesë e këti brezi inteligent që ka rrugën e ti. Kemi humbur paqen gjithë shqiptare dhe kjo është një fatkeqësi e madhe për ne. Shikoni se në çfarë situatë jemi. Aq më tepër në veri të Shqipërisë, duke pasur përball dhëmbët dhe ushtrinë gjakatare të një trashëgimtari të fashistit Ballkanit. Shikoni se çfarë ndodh midis nesh në raportet politike, duke harruar interesat kombëtare, duke harruar interesat e këtij vendi, që është bërë cop-cop në një shekull dhe po kërkon të mbijetoj ende. Pra në këtë situatë, njerëz si Mustafa Rahmani, njerëz si ata që janë pjesë e korpsit të paqes, kanë një detyrë dhe një peshë shumë të madhe në shpatullat e tyre. Këtu nuk e përjashtoj as vete, i nderuar guvernator, me këtë që ju bëni në muret e ngushta të kësaj zyre, por me një mesazh të shkëlqyer dhe të jashtëzakonshëm jashtë kësaj zyre, është një nder
respekt për juve, për punën tuaj, për misionin diplomatik për paqe dhe zhvillim, po njëkohësisht për të gjithë ata që kanë trokitur në këtë derë dhe ndjenë veten njerëz të vlerësuar, njerëz të ndershëm, njerëz të mirë, njerëz që deri në fund jetës tyre do të bëjnë detyrën ndaj popullit dhe ndaj kombit shqiptar. Unë këto fjali thash janë zëmre, sepse kanë takuar mjaft njerëz, me qindra me mira njerëz, brenda dhe jashtë territoreve shqiptare. Kam bashkëvizituar me ta, kam ndjerë nga afër shqetësimin dhe plagët e tyre. Kam kuptuar se ku qëndron çelësi i suksesit, çelësi i të ardhmes tonë. Dhe kjo që po bëhet në zyrën e misionit diplomatik për paqe dhe zhvillim, është një garanci që ky korpus i paqes, nesër pas nesër, të bëhet garanti i të ardhmes tonë kombëtare. I nderuar Mustafa Rahmani, unë ju uroj shumë suksese, ju uroj jetë gjatë, juve, familjarëve tuaj, rrethit tuaj miqësor, dhe i pamposhtur dhe i paprëkullur, i pandalshëm, deri në fund të jetës në rrugën e paqes, rrugën e ndritur të prosperitetit. Ju faleminderit të gjithëve që më dhatë mundësinë të shpreh kaq pak fjalë për ju. Atëherë dhe formati protokolar i diplomës e titull misionar paqe dhe ambasador nderi, ftoj mikun tonë Enver Ferizaj, doktor Enver Ferizaj, për të dorëzuar. Doktor Enveri. Mustafa Tarzoni. Faleminderit. Vetë ju, me familje, me të dashë për të gjithë që jemi dhe me natyrisht me diasporën, po të zinën të ka përkrau, që jemi ju një njësë, po dhe ne gjithashtu. Faleminderit, doktor. Faleminderit. Faleminderit shumë. Atëre, Mustafa Rahmani, si misionari i paqes më i ri në botë, ka të drejtën e fjalës. Një falënderim, shkurt, ose gjatë si të dëshirosh. Fakt, do të më lëndë disa fjalë, por me sa duket nuk më mbeti që për pjas, pas gjithë këtyre fjalëve të cilat u than për mua. Vetëm një gjë duhet ta ceki se nuk jam i vetmi që e kam bërë këtë. Nuk e kisha arrit kur këtë qëllim, po mës ta kisha shoqërinë e fort, njerëzit pranë meje të cilat kemi bërë një bomb të fort, një fort të madhe dhe kemi arrit qëllimin e tira. Por mës me lanë anë ashtu kërë se këtë dhe ju, fakte nuk isha me qenë a i socion, po mës të keqe mbështetja e familjës ime, sidomos e gruas e cila ka kërën edhe, një fjallë edhe grua edhe burë, ka bo edhe punë të shtëpijës, po edhe kujdesin e fëmime, pasi me tamë vërtet në sëqecek të dhe ju, gati tërë konë pas punës i bëjshë në shtunët e dile, vikendër këto, isha me shësërin dhe me grupin tim në punë, në aksion për të arritë ato qëllimet e tona, emisionin tonë të cilën në kishëm filluar që shumë po. Më të vërtet, une jam i lumë të shumë, pikrish për juve, zoti guvernator, dhe gjithë stafet, dhe gjithë juve këto, për vlerësimin e punës. Kjo është më të vërtet një mbështetje e madhe, një knasi shumë e madhe, edhe shpirtërore, edhe njerëzore, edhe nga shpirti, pa thamë të nga zemrë dhe shpirti, ju falenderoj, në emrin tim, në emrin familjes time dhe në emrin të gjithë atyre të cilët më ndihmuan që të arrim këtë qëllim, të arrim deri këtu. Besoj se do të kemi edhe njerëz të cilët të tjerë, që cilët do të punojnë dhe do të funksionojnë këtë drejtim, që ta mbrojmë gjuhën tonë, kulturën tonë, traditën tonë, zakonet tonë, atë shenjta, se pa këto, ai që i harron këto e ka harruar vetë vetën në radhë parë e pastaj të tjerat. Faleminderit shumë edhe një herë, ju përshëndet. Nderuar Mustafa Rahmani, falenderojmë Zotin që ju kemi sot midis nesh. Duhet kuptoni se tashmë keni përgjegjësi shumë të mëdha, sepse titulli misionar paqe nuk është thjesht një vlerësim, është vlerësim botëror.
është rreth 70 vjet kohë që jepen këta tituj për njerëzit e sakrificave, ata që japin edhe jetën në rrugën e paqes dhe të sigurisë botërore. E për më tepër do të desha që të përkujtoja në këtë moment njeriu i madh, generalin e luftës ditë botërore, Eisenhowerin, presidentin amerikan të viteve 53-61, i cili është ideatori i këtij misioni, po edhe Richard Holbrooke-n e madh që ju të Kosovës e njihni mirë, njeriu që performoi Ballkanin dhe solli lirinë dhe pavarësinë në Kosovë duke i imponuar NATO-s të ndërhynte kundër forcave të Miloševićit. Pra, do të thotë që sot ju jeni në radhë bashkë me president shtetesh, po dhe misionarë të zakonshëm paqe, njerëz të thjeshtë që japin kontributet e tyre në komunitet, me vlerat e tyre, me shpirtin e tyre që është i ngjashëm me shpirtin e mëdhenjve, si Mahatma Gandhi e teksoi, Martin Luther King, Mandela dhe shenjtoria e madhe Mother Teresa. Dua të ngjarë sa do pak asaj. Ju faleminderit të gjithëve.